Oma, unë duhet bëhem astronaut. Po qa astronauti më rbi? Ti dhe lishar se kur i pënë zë lishar se jo më raketa. Po mirë. Po sikur të bëhem shpikës. Ti shpikës? Po qa do shpikës ti rëbor? Po avokat. Unë e di që ty s'të mbyllet goja nga mëngjesi deri në darkë, por nuk mbrohen njerëzit me pallavra dhe me broçkulla. Këngëtar? Po çfarë do të tani? Ti kujton se ai bashkë deri atë gjithë tani? Di çfarë? Po pyesin. Siri, çfarë të bëjmë kur të rritem? Sorry, I'm still not sure about that. Askus më tha gjë. Po të pak të së më shau. Përshëndetje gjithë ndjekës të Pro Familjes. Kjo video nuk ishte vetëm për të qeshur. Kam gritur zërin për gjithë fëmijët që nuk mundeshin. Ju përshëndes.